një takim I hershëm I kryeministrit Kurti me ambasadorët e vendeve të Kuindit. Teksa është diskutuar çështja e hapjes së urës së Ibrit dhe duke u shfaqur edhe njëherë një mospajtim ndërmjet qeverisë së Kosovës dhe shteteve të Kuindit sa I përket koordinimit për veprimet e ndryshme në katër komunat e veriut të vendit. Ndërkohë, jo shumë larg Prishtinës, në Shkup ka ndodhur një skandal me presidentin e vendit Vjosa Osmani, e cila teksa ka përdorur aeroportin e Shkupit, atje është përballur me stafin e këtij aeroporti, teksa ka pasur tentime dhe përplasje tek kërkesa e punonjësve të aeroportit për t'ja kontrolluar çantën, telefonet e mos pajtimet e tjera me pasaj që janë shfaqur dhe normalisht do të marrim reagime për këto dy prej zhvillimeve të ditës, për çka ka pasur normalisht edhe reagime të shumta edhe në Kosovë dhe jo vetëm. Por do e nisim me lajmet e ditës dhe pikrisht ambasadorët e shteteve të Kuindit I kanë shkuar të premten në zyrë kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Teme diskutimit ishte paralajmërimi për hapjen e urës së Ibrit, gjë që u kundërshtua nga ambasadorët e 5 shteteve të akredituara në Kosovë. Pas takimit, ambasadori I shteteve të bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeffrey Hovinier, ka thënë për gazetarët se në konsultim me qeverit që përfaqësojnë si dhe aleancën veri atlantike NATO-n, nuk e përkrajnë vendimin e qeverisë për të hapur urën e Ibrit. Disa minuta më vonë dolën nga ndërtesa e qeverisë dhe drejtuesit e saj, zëvendës kryeministri Besnik Bislimi, ministri I Brendshëm Sfesla dhe kryeministri Kurti, por asnjëri nga ta nuk është deklaruar për këtë çështje. Ne përfaqësuesit e Francës, Gjermanisë, Italisë, Britanisë së Madhe, Shtetet e Bashkuara u takuam me kryeministrin Kurti për ta informuar që qeveritë tona në konsultim me NATO-n nuk mund ta mbështesin asnjë ndryshim të statusit aktual të urës së Mitrovicës.